jeni kthyer pas publicitetit dhe tani do të shkojmë përmjet një lidhje Skype të takojmë deputetën e Partisë Demokratike Rudina, zonja Rudina Hajdari, e cila na pret. Përshëndetje zonja Hajdari, nëse më dëgjoni. Përshëndetje. Si jeni, mi mbrëma, si kaluat? Mi mbrëma. Faleminderit që pranuat ftesën përmjet Skype-it. Zonja Hajdari, aktualisht gjendeni në shtëpi apo jo? Po. Po, pa tjetër, kemi nga 2 javë që jemi të izoluar në shtëpi dhe nuk dalim nga shtëpia. Si po shkojnë këto ditë? Si po shkojnë këto ditë? Si gjithë familje shqiptare dhe familja jonë është në shtëpi, kemi gati 2 javë që jemi në shtëpi, por jemi munduar që dit pas dite të kryojmë një loj disipline dhe të kryojmë një loj rutine të caktuar që mos të na shkojnë ditët kotë. Normalisht unë jam edhe angazhuar me gjërat e tjera që më thënë gjatë ditës e punës, gjatë ditës kam disa punë që merem me komisionet të ndryshme që kanë filluar tani aktiviteti i komisioneve dhe pa dyshim që kjo merë një pjesë të kohës time, po ashtu mundohem që të merem me vajzën sepse kam një vajzë që është 4 vjeç dhe ajo ka nevojë për angazhim dhe ka nevojë për aktivitet gjatë gjithë ditës, nuk mund të rri thjesht të ulet aty dhe të shikoj video të ndryshme në televizor apo edhe në telefon, kështu që nuk mundohem që mos e lë të rri ashtu, kështu që bëjmë aktivitete të ndryshme bashkë dhe që ajo mos mërzitet, por edhe unë të kem diçka, të merrem dhe mos i lej punët mas dore. Kështu që gjatë gjithë kohës mundohem që të krijoj një lloj rutine dhe të ta shfrytëzojmë këtë moment, domethënë sa më shumë të mundshme. Receta dhe lojra besoj janë fjalët kyçe gjatë izolimit tuaj apo jo? Receta keni gatuar me vajzën, kemi parë edhe disa video që keni publikuar në Instagram. Çfarë recetash keni zgjedhur të bëni? Po tani sa po mbarova gatimin dhe madje tani për 10 minuta do ham darkën dhe ham gjithë herët sepse vajza fle gjumë për një orë e gjysë, kështu që sot kemi gatuar thjesht pilaf dhe me pul të marinuar me perime të zjera shumë thjesht, por që është ka gjithë ingredientët e duhur sepse edhe ajo duhet të konsumoj protein dhe gjëra të mira domethënë shëndetshëm, por me matë caktuar, jo dhe shumë rënd sepse me që është dark edhe nuk duhet që ajo të rëndohet asun. Mundohemi që mos hamë shumë, sepse gjatë e fjuthe kuptohet që të rëndohet në shpi, mund të ka qenë, po ka qenë pasion për ju gatimi, apo ishte është thjesht këto ditë që le të themi detyroheni të gatuani më shumë? Po, besoj është kjo e dyta më shumë. Detyrimi. Detyrimi më shumë, por që kam filluar ta shijoj, edhe sepse bëj dhe me vajzën, edhe ajo ka dëshirë të më shikoj, edhe të bëhet pjesë e gjithë procesit, edhe kuptohet që janë momentet veçanta dhe familjare. Ashtu është. Mundohemi që kupton të ndihemi sa më afër njëra tjetrës. Dhe është momenti veçantë, sepse unë gjatë periudhës që jam në punë, jam shumë angazhuar, dal nga shtëpia herën në mëngjes, ajo po ashtu shkon kopësht, mbarojmë aktivitetet të dyja mbas dite, kur vim pas dite jemi të dyja të lodhura, kështu që është një gjë që ky moment është i veçantë për ne të dyja dhe po mundohemi që ta kalojmë me njëra tjetrën. Ndërkohë, sa kohë keni pa takuar mamin e familjar të tjerë? Cila ka qenë dita e fundit që i keni takuar? Mamin e kemi afër shtëpis, kështu që mundohemi të takojmë pak më shumë, por për shembull bashorti im jeton në Amerikë dhe ai e ka gatit pamundur që të vijë, kështu që është i izoluar andej. Edhe vajza kuptohet që mundohet lidhet me tjetrin e saj nëpërmjet Skype-it, nëpërmjet telefonit dhe edhe me gjyshrit, ka gjyshin e saj këtu, por që nuk takohet dot sepse ai është një moshë të tretë, kështu që është më e vështirë për të që takojmë, edhe është më mirë dhe për ato që të rinë në shtëpi. Por që, do më thënë, ka kryuar një lojë distance, por mundohemi të kompensojmë duke folur në telefon dhe duke u lidhur her pasere, duke kontroluar se si ndihemi, se si jemi, duke parë si është gjëndje, por nga në tjetër jemi duke ndjekur dhe situatën se qarë pëndohë dhe kuptohet që jemi e ndjejmë të gjithë atë prekupimin dhe ankthin që ndjejmë familje shqiptare dhe shqetësime që ndjejmë të gjithë, sepse po ashtu po e kalëm të njëta shqetësime dhe jemi të gjithë pjesë e kësaj, dhe me thëmë kështu që nuk jemi vetëm në gjithë të proces, sepse të gjithë jemi duke kaluar po thuaj se të njëtë një gjë. Armiku që nga ka dalë për para nuk do t'ja di për asë kënd, kështu që duhet të kuptojmë që jemi të gjithë barabartë para këti armiku dhe duhet të kujdesemi për njëri tjetrin, të mundohemi që t'ja
dalim sa më letë dhe sa më shpejt. Rudina, të lutëm më thuaj, patjetër nuk mund të ri pa të pyetur për sa i përket masave që janë marrë për të parandaluar COVID-19. Si të duken? Mendoj se masat janë të rrepta dhe kuptoj që besoj se kjo fasha që është marrë me orarin nga ora 5 deri në 1 është funksionon më mirë se sa ajo fasha që ishin dy fasha kohore pra nga mëngjesit dhe pastaj pasdites, sepse shfrytëzoheshe nga njerëzit pasdites në një moment për të dalur dhe kishe më shumë ekspozime njerëzit dhe nuk po respektohesh ashtu siç duheshe. Njerëzit besoj se janë ndërgjegjësuar më shumë se sa çdo gjë tjetër, nuk ka të bëj fare, domethënë me kohë, besoj se njerëzit janë ndërgjegjësuar, kanë një lloj përgjegjshmërie më të lartë ndaj vetes tyre dhe familjes dhe të gjitha masave që duhen marrë, po shikojnë se çfarë po ndodh nëpër rajon edhe po ashtu sidomos në Itali dhe kjo e ka bërë shoqërinë tonë edhe më vigjilente dhe më të kujdesshme për gjërat që po ndodhin dhe të respektojë të gjitha këto masa. Këto masat janë pothuajse gjithandej njësoj, po të shikosh qoftë në Amerikë, qoftë në Itali, në Itali është edhe më rrep, sepse po flisja me një koleg që jeton në Itali. Dhe ai po më thonte që në Itali nuk mund të lëvizësh pa një leje, edhe nëse je këmbësor nuk mund të lëvizësh dot pa një leje. Kështu që duhet të kesh një letër në xhep sa herë që lëviz në farmaci edhe në vende të tjera. Po vetëm në farmaci ose supermarket është e vetëm mënyrë për të lëvizur. Por kuptohet që masat janë masat që duhen edhe ne duhet i respektojmë këto masa patjetër në mënyrë që të ta kalojmë sa më shpejt këtë gjë dhe mos i infektohemi. Rudina, pa tjetër një koment nga ty për sa i përket, le të themi, negociatave që u hapen. Negociatat kuptohet që ishte një lajm një jashtëzakonisht shumë i mirë për Shqipërinë. Pas disa jove, ne në fakt ishim zhgënjur shumë si vend. Kuptohet që kishim akoma shumë detyra për të bërë dhe kjo po ishte shumë e nevojshme për Shqipërinë sepse do na japi energji më pozitive dhe është një përgjigje që e meritojnë shqiptarët sidomos sepse ata janë në përkrahje të Bashkimit Evropian, janë në përkrahje të gjithë procesit dhe mendoj se kjo gjë do t'i inkurajonte edhe të rinjtë edhe këdo që të rinë në vendin e tyre dhe në të mundohemi që patjetër të rregullojmë të gjitha aspektet sociale, ekonomike etj. Që në fakt do bëhen shumë të vështira tani me koronavirusin. Nuk e dim akoma çfarë lloj pasojash do ketë kjo në ekonomi, por këto lloj pasoja ekonomike nuk do jenë thjesht në Shqipëri, do jenë gjitha ato vende, por rrezikohen sidomos vendet si Shqipëria, sepse vendet si Shqipëria janë më pak të zhvilluara dhe kjo e bën edhe pak më të vështirë rimëkëmbjen. Dhe kuptohet që po të shikosh edhe ndihmat nga jashtë janë më të reduktuara dhe janë më të limituar në kuptimin që edhe ata janë duke u përballur me të njëjtin sfidë dhe është e vështirë që të kemi ndihmë pra të shikojmë nga një fqinj apo dikush tjetër që të na ndihmojë në këtë situatë. Kështu që duhet të jemi shumë të kujdesshëm gjatë kësaj periudhe. Unë besoj që familjet shqiptare më dëgjojnë dhe të rinjt shqiptarë më dëgjojnë dhe kushdo që më ndjek tani duhet që të jenë kujdesshëm me ekonominë e tyre dhe kur dalin që blejnë nëpër supermarkete të blejnë në mënyrë ekonomike dhe mos të shfrytëzojnë pra çdo lloj leku që kanë në dispozicion të blerë gjëra të panevojshme sepse kuptohet që kjo do zgjas pak dhe duhet jemi sa më ekonomikë dhe më të kujdesshëm. Kuptohet që edhe duke qenë se edhe puna tani është e limituar, kuptohet që edhe të ardhurat janë të limituara dhe ekonomia familjare reduktohet me kohë, duke qenë se kjo gjë po zgjat, duhet jemi shumë të kujdesshëm me ekonominë familjare dhe mos të shfrytëzojmë pra lekët tonë duke duhet të kemi kujdes edhe me ekonominë. E vërtet. Na duket si aktivitet i përditshëm, ndërkohë që duhet të jemi të kujdesshëm dhe të mundohemi jo vetëm kaq, por të mundohemi të ndihmojmë familjet që kanë nevojë. Ka nga ato familje që nuk kanë mundësi ekonomike dhe të mundohemi të ndihmojmë ato familje që ekonomia e tyre familjare po i bie dhe po shkojnë drejt konsumimit total, pra nuk kanë mundësi që të blejnë atë furnizojnë ato ushqimet bazike dhe të jemi më të kujdesshëm për ta. E vërtet. Rudina, të falenderoj shumë për këtë lidhje që patëm dhe të uroj punë të mbarë e dashur. Suksese në emisionin tuaj, ja kalofshim sa më mirë pas ditën edhe ju bëftë mirë të gjithë shqiptarëve që më ndjekin, ne po ulemi tani për darkë, kështu që ju uroj një pas ditë të këndshme. Faleminderit, mirupafshim. Suksesin.